Mendësia që ne si shoqëri e kemi kriju. Jemi mësu zakonisht gjitha gjërat mi morë gatshëm. Prindrit më kujdes për neve, prindrit me na mothë, prindrit me na bo ushqimin, me na ndreq venin. Do më thonë si shoqëri jemi mësu rezultatet e shpejta mi arrit. Kështu që nuk ndodh veç në fitness, ndodh kjo edhe në punë. Dikur shkom punën 2-3 muaj edhe lem punën shkoku që nuk ka përfitu mjaftueshëm. E njëjta është në fitness. Po besoj të na si shoqëri që shëtash duke u bazu ku lind problemit të pikrisht e familja ka qenë gjithmonë kështu. Në më thonë, ndërsa në shtetet tjera, unë një më shteta Slovene di që funksionojnë Evropian të shoh që kjo problem nuk është ekzistus. Në më thonë, atje fëmijët në përgjësion ma të pavarur. Si arrin ti që ti përqëndrosh ata në detyra që kërkojnë kohë, brenda ditës disa orë për shembull ose me muaj për pas rezultate, me vite? Unë mendoj që nuk mund është mja ndryshu mentalitetin dikuj, ose vjen një interesum, mjaftueshëm, ose vjen një pa interesum. Është e pa mundshme me ndiku pavarësisht që kuptohet ndikon ajo rëndësia kur ja spjegon so e rëndësishme është aktiviteti fizik, so ndikon në shëndet, këtu mundën me nxoll interesimin e tij. Do më thonë, kjo mundet me vendosat fokusin tek fitnessit, sepse ai fokusin veç e ka dikun tjetër. Do më thonë, nuk është problemi që nuk e kam përqëndrimin dhe fokusin. Problemi është që duhet mi motivu ata më orientu në sfera që janë dobishme për ta. Sa i bëjnë me disiplinë detyrat brenda aty? Sa përqëndrohen tek detyrat? Pikrisht, prapë këtu është ajo so janë të interesum. Momentin që dikush është shumë i interesum, ajo dhe i ndjek ato rregullat. Nuk është diçka këtu është... A ka ma shumë kësaj natyra, apo të asaj tjetër? Jo, natyra na e dim, për shembull, fitnessi sot në ditën e sotme, se unë kom edhe personalisht kom fitness edhe e shoh që çmimin duhet me lënë ekstrem lirë, për shembull 20 euro në muaj që i bie dikon 77 cent, për shembull brenda ditës, so mi motivu me ardha ata. Do me thonë, pavarësisht që na në vlerësojmë bizneset në përgjithësi, edhe pi motivojmë ata me ardhë prapë, se prapë nuk mjafton. E pagun 1 muaj, 2 muaj, 3 muaj dhe më nuk vjen heq. Do me thonë, e kena mendësi në rezultate është shpejta. Që kjo është ajo që ka mbjellim me këto videot e shkurta që e korë edhe tjerë. Sakt, pikrisht edhe te me si më dhënësit, ka raste kur këta shumica jepi nota pa meritu, jepi nota shkoku i prindit, jepi nota shkoku që fëmiu ka qenë i urt. Do me thonë, nuk jep notën pas që shkoku që a i dim, po shkoku që nuk ka bo zhurëm në orët klasës. Gjitha këtu rezultojnë të kjo gjendja alarmante të cilën jemi duke jetuar. Unë mendoj që për mu motivu që përmendet edhe jo, do të mja jap edhe një notë kaluse nëse ai është i urtë, e ka një edukat, do të me motivu për me ecë për para, se nëse ti... Po, jo, unë mendoj që duhet... Nota e sjelljes është ajo. Duhet me ndiku në motivim prej kur është i vogël, po si do qoftë dashta mund dalë edhe pak të fitnesi, të çmimet e lira nuk po di se lëm fitnesi ki, nuk po preki ka pjesa juaj.